Jo ma jo, shiko si është muhabeti, që ta dini historinë e vërtetë. Unë jam si nëse e kom karakter. Nëse të hym historisë, se krejt në pyetjen që ka nisë, si ka nisë. Gjë, gjë. Kur ka dalë herën e parë, ai Jozi, kam folë me kamerë me të të nesmen. Ai ishte në Fushkuqe, e ma kanë nxjerrë në kamerë. E kam folë, u sqarume dhe i thash, o vlla, le gjestin se jena mrapatina, nesër po t'i bi shkurt muhabetit, për respekt tonin mos t'i bite kaq. A ka kupto, para se me hy, i ra, nesër edhe na u revoltum, po nuk është se jam ty dalë këtu me tërhek në i fjalë, jo, a ka kupto. Për të vetmi njëri që tërhek i fjalë, që është djalë, vjezër me gabu, se jam 39 vjeç, është kampion, ka vlera, ka fitu tituj. E i kena rënë qafë, do me thonë s'kena pas punë me to, i na shprej keq, është Alba. Dhe topi, këtu ku nisin problemet, këtu ku u bojnë budalliqet.